Unë jam, pasha Zotin nuk ta, nuk E Elona, a keni në sen keq për me, seriozisht, kur? Pasha Zotin. Ndaj meja? Po, jo. Atë, kur? Jo, jo s'më ki thonë kur. Edhe që për pjesën që më ka përmen babi yt, më ka ardhë shumë mirë. A di pse? Jo. Po thom që i përgjon më të them, jo. Thom të betuam që kemi po të kur del jashtë. Jam E unë diqysh si familje. Është gjest shumë i bukur, është shumë okej. Ai sen të keq që nuk ka thonë qysh e thash më prem, i kum, unë mas pari fjalët e çdo babe i vlerësoj, apo kupton se kanë peshë shumë të rëndë, se kur flet baba, ajo është pika. Po, mu personalisht, unë i kum respektu shumë, edhe veç më kanë jep, më kanë jep Fuqi. Qysh thuhet, po fuqi edhe më ka ardhë mirë, sinqerisht. Po, Që veç video e babit tënë, a ke po që s'ka dhonë... Po, e unë vetë kum desht me caktu pjesën që mos më keq kuptu edhe te publiku, që na dhe nuk kena pëlqim. Unë po flas për vete, nuk kam ndonjë pëlqim ndaj teje. Thjesht çka unë si njeri, jemi shumë okej si njeri, si shumë. Fiks. Edhe, për bukurinë na e dim njëri tjetrin që ti je shumë e bukur. Faleminderit. Se një vetëm të keq, po veç se nuk është veç aja pjesë, janë për mu, edhe unë kum fol me Dolqën, për.